أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم بذل أفضريمات إلى أخوة مدام الله عز وجل صلوات والسلام وتأذروا محمد عليه الصلاة والسلام. باشا دمشير عزول جل وعلا چوك بيتا mbi familjen e ti, mbi shokë të ti, sinqer besnik, dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Allahu Azza wa Jall e ka krijuar njeriun dhe ka bërë makams në tokë. Zoti Xhelleu Ala, për kundër të mirave që kishte Ademi alayhis salam xhenet, megjithatë nga Ademi alayhis salam e krijoi një grua, konkretisht bashortën e tij Havën, për të treguar që jeta në këtë botë, jeta reale dhe lumturia nuk arrihet vetë, arrihet me gruan apo bashortën. Mirë, po me një kusht. Kushti është që me qenë jeta bashortore në tre këndshin e tre gjërave që i ka thek Allahu Azza wa Jall në Kur'an, konkretisht në surën Rum. Kjo tre këndshi jetës bashkëtorë është qetësia, dashuria dhe mëshira. Pa tjetër duhet me qenë mas martesës kjo tre këndsh me të vetëmin qëllim që me arrit synimin e martesës edhe me arrit kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall. Andaj çdo martesë që nuk është e ndërtuar mbi këtë tre këndsh, shohim që ka defekte në të. Shohim që kjo martesë ose mund të shkputet, Allahu na ruaj, me divorc, ose mund të posedojë dhe këtë probleme të përditshme, ngasë Allahu ka treguar që qëllimi i martesës është moralizu tre këndshi i jetës bashkëtorë. Pra, qetësia, dashuria, mëshira. Dhe nëse burri nuk e gjen qetësinë te gruaja, nuk e gjen dashurinë, mëshirën, Allahu na ruaj, ose tenton me prish jetën bashkëtorë, ose e kërkon diku tjetër. Dhe nëse gruaja nuk e gjen qetësinë, dashurinë dhe mëshirën tek burri, atë nuk do ta ketë atë lumturi bashkëtorë që Allahu e cek në Kur'an. Për të arsye, o zhëllarët e të kaluarën, ndoshën një farforme, ju ka arë pak turpe dhe marë me e tregua, po me e trajtu jetën bashkëtore. Qoftë edhe ajo jetë intime, përshka këse ka shërua Allahu Azza wa Jall dhe pejgamberi Islam. Andaj, pasojat kanë qenë pasaj të mëdha, nga se njerëzit pasaj e kanë kalu jetën bashkëtore, e kanë ndërtu mbi baza dikush të serialeve, sidomos ana e grave, e kanë ndërtu jetën bashkëtore mbi filma, Allah e nërujt, ose mbi teke këtyre, dhe pastaj kanë ndodhë problemet. Na nuk po themi që nëse ndërton jetën bashkëtore mbi ketë tre këndsh, mëshirë, dashuri, edhe qetësi, nuk i me pas probleme. Është pa mundur, nga se ka pas konflikte me gratë e ti, edhe njëri u mej për përsosur se unë dhe ti, alejhi salatu wa salam. Mirë për normalisht i ka të i kalu në mënyrat të leta. Për të arsye, duhet pa tjetër me qenë kytër e këndsh, nëse dëshirojmë me realizu qëllimin e martesës, edhe nëse dëshirojmë të arrim nësina Allahut Azze o Gjell. Për të arsye, Allahu Azze o Gjell pra e ka lejuar martesën dhe ka urdhruar për më martu, mirë për normalisht kur ka dashuri mes çiftit bashkëtor. Na kemi plot shembuj jetën e përditshme. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndoshta ndodhen edhe nëpër vendet tona të afërta. Për shembull, martohet dikush për dikën që realisht nuk ka dashuri për të. Dashuria është dy lloje, Islami, ndaluar dhe lejuar. E ndaluar dihet e lejuar dihet. Mirë, po ka edhe dashuri që është e lejuar dy lloje. E para është afat shkurte, e dytë është afat gjate. Çka po duhet të them me këto?
njerëzit e përvojës, edhe fetarë, edhe psikologë të ndryshëm, e kanë analizu dhe kanë arrit në atë vendim se dashuria fashkurtë është aja dashurie cila linë para martesës. Dikush fillon me dash një vajzë, ose vajzën e djallë. Ja qonë një pësit, ka dëgju fjallë të mira për te, ka pasuri kështu më radhë, dhe ku të martohet, kjo dashuri, s'ka qenë ndërtuar mbi bazat shëndosha, pse? Ka qenë ndërtuar mbi hamendje. Ndoshta është djali mirë, ndoshta është grua e mirë, ndoshta është punëtor, ndoshta. Edhe këto ndoshta pastaj kur është martuar ka pasur që nuk janë të gjitha reale, kanë qenë ondra. Tash çka bën ai dashuri është afërsurte. Dhe ka mundësi mu kthy në urrejtje dhe dëshpërim që kjo i ndodh shumë prej bashkëshortëve të Allahut rrugë. Andaj merri punë me seriozitet, ngadalë. Jo me hovë të madhë, mos u jep pas atia po asaj. Mos e mendot pagabushme apo pagabushme. Nga se ku të martu është pastaj e sheqër, nuk është jeta qështu. Dhe dashuria cila është afatgjate, dashuria cila linë mas martesës, mas një qahi, mas kontaktit, bashkëtor. Dhe kjo dashuri pastaj është afatgjate, pse? I kipat e partneri jot, të gruja ose burë jot, kipat disa gjëra shumë pozitive që si kje e mdruti, të kanar befasi, edhe fillon me u zhvillu dashuria. Edhe kjo dashurin normalisht është afatgjate shumicën e rasteve, pas nëse ka ndë një ndërhyrje, dhe thot, njerëzore, apo ndë një caktim të Allah dhe zëllë që Allah ka caktu, ki qif mos me, mos me qenë bashkë. Për arsye, Zotë Gjellewala prej linjës njerëzimit, njeriu të parë Ademit e Selam, e deri të këne e ka vendos që të ketë jetë bashkëtore për të regu neve që për kundur të mirave që i patë në gjenet Ademit e Selam, me gjithat patë nevoj për një bashkëshorte e cila e shoqëron në jetën e përdishme. Dhe të regu dhe ka të regu që shtëpia ka dy shtylla, pra, sukur se qysh ka njerëzimi, një baba dhe një nanë. Kush është baba dhe nana e njerëzimit? Baba është Ademi a.s., ndërsa nana është Hava a.s., që të gjithë prej tyre e kemi prej ardhjen. Andaj nga Hava dhe Ademi u formu një familje, pastaj u formuan fise, dhe nga ata dy u shumuan shtëpit në tokë, dhe normalisht me kalimin e kohës u shfaqën popuj, shtete, dhe ja ku jemi në kohën e sotë që nga krimi i njeriu të parë Ademit a.s. dhe Havës a.s. Allahu Azzawajal thot, O alladhi khalaqa min al-mai basharan, faj'alahu nasaban wa sihra, wa kana rabbuka qadira. Allahu Azzawajal është ai cili ka krijuar njeriu prej ujit dhe e ka vënë në lidhje me fis nga gjaku dhe nga martesa. Martesa është elementi kryesor që njeriu e ruan nga vrulli i epshit. Çdo njeri ka epsh. Dhe Allahu nuk na ka urdhëruar me poshtë epshin. Zoti xhelleu ala na ka urdhëruar dhe na ka mësuar çish me menaxhu epshin. Ku më shfry, edhe sa më shfry. Për ta syje çdo të i kalemi kësaj norme. Ka pasoja, si nderë, si moral, ka pasoja fatale, Allah i narujt. Për të syje, i riu e din vendin e vetë, s'ka nevoj me përdojnë medikamente, për në shrepshet e këbashurët ja ti. A i cili ka hyrë tepër në mosh, dëshiron me këthy rinin e ti, edhe përdojnë medikamente, edhe nëse në flejuara, po jënë dëmshme për shëndetin e ti. Edhe gjemë që filoni, i njiti pisfladi, diqë. Po në malë që des, a i se ka zemën e ati që i ka 20 vjetë. Andaj, di e vetin ku je sa je. Di e vetin që shje, mos i ta i kalon norma. Se dhe nëse janë gjërat të lejume, pasojat pastaj vinë dhe janë të mdha që i ka lejmru një këtë specialist për të qështje. Andaj, martesa, lunë rol kryesor me rujtë ndere. Martesa lunë rol kryesor
me mbrojt njeriu edhe mos me u shfrenu njeriu jashtë normave normale dhe reale. Por dhe shkje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sa që ka nejt me gjemtri i ka nxit mu martu se i ka thonë martesa e ruan derën tuaj, ndërsa bisedat e sotit njerëzve në përgjithësi jon a ki apliku për viz kur ki munis apo hajt mos u marton shfryzoj rinin mos u bon me gru nga se nuk keme qenë ka që shpirë ku dush me dal edhe kur dush me u këtën shpirë edhe ashtu më rrë në kalumen edhe i martum kur ke qenë baba apo haqia plak ka pasë regullat jo të kur dush me u këtën jo të kur dush me u këtën shpirë pa une jo mi martum ta shumë i zotit vetë vetës a ki baba më gjallë po hala i ku edhe humbja e këtyre parimeve, humbja e kësaj edukate, kanerë, edhe këtyre urdhave dhe ligjeve mezarë, e ka humbë edhe koncepti me e familjes. Tetë vetat antarë familje, se si të hamë bukën veti, a për e qëti është më humbër bashkë. Për të sujet ka rohë kumëta, prejtë e babën e të këtër pipunës. Prejtë e familjen e të bashkuat bashkë me një sofër, se për e qëti është ati, bonë sopër dhe një urë, hajë një mumë. Se për shkak se ku të ulën i bashkë sofër, që aty është bereqeti i Allahut azza wa jalla, e jo me humor buk, secili vetë vetë. Për këtë arsye, Allahu azza wa jalla ka treguar që bashorti është rënja e pemës familjare. Dhe bashorti gjithashtu. Ndërsa gruaja është rrungu edhe pastaj pemët janë e vlada që do të lini pas tyre. Sot e kundër të ndërruar dhe zërë. Duke dash mu civilizu dhe mu emancipu. Edhe me i hymë qef dikujt, që kise po do mu amena po mirë, fillon njerëzit me e largu vlerën e familjes. Fillon njerëzit me e largu bereqetën e familjes. Me të vetë me qëllim që mu u bo që shpudo filan vendin e Evropë. Në semit e tilë, s'keme qenë të tilë kur, dhe me lena Allah nuk do të bëmi kur të tilë. Arim se dikush me lene mund të dikohet nga këto konceptet të devijume, për ta prish një diçka që është shejtë në Islam, ajo është familja apo martesa. Ata i sot i shohin të rinë, i ka bo 27 vjetë, 25 vjetë, 30 vjetë, edhe hala se ka men mund martu. Me bu me aqel baba nana martesën, kërë jallë dhe dy dy të të skrejt të shvija. Ose së dëshiron me i folë ma babës e të nanës. Laj, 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 laj. Kur e ki plan ti me bu e vlatë? Kur e ki plan me bu një vajzë? Kur e ki plan me bu një djallë? 30 vjetë i ki. Për para 30 vjetë, baba ka pas djallë ma zvetin fush me indimu. Sot, dhe në shëtitët të poshtë e naltë. Edhe le që nuk ka e vlatë, por nuk e mendon asë një martesën. Andaj, se po a themi që të dil, përshkak se të gjithë ata që në martu 18, 20 vjetë, deri 23 vjetë maksimumi, vetë një ata. A i ka ndasht ato vajtë që në martu, ose edhe kundër të i ka ndasht ato buja që në martu, jo që i ka ndasht shumë për problemi, momenti u koni në zetë, një në konë të ri, edhe nuk i kanë tjerë shumë gjerat, nuk i kanë mendu shumë, edhe i në martu, me nuk i ndere, edhe Allah i ka qu për e qëtë, ose me mu babën edhe nonën. Ndërsa i si i ka po 25 vjetë, 27 vjetë, 30 vjetë, edhe së shmartu, me jafru, ose ose i qike, djallin më të mirë, ose ati burin një vajtë më të mirë, vëllohi e ka probleme vendosë. Pse e ka probleme vendosë? Për shkak se tash, ndryshe me ndonë. Ta është ndryshe frimon, ta është ka ndryshu që e 7 vjetë rëthanat, nëse është martu 23 vjetë, s'kanë qenë këto shtetësi, s'kanë qenë këto sfrova, s'kanë qenë këto probleme, ta është ka nërë këto probleme se 7 vjetë që në pak, nga ati një dekad, anë e kush është fajtor të vjetë fajtor, që e ki pru punën, ndoshtë ta mos me i besu as vetë vetës e duhet, e ki pru punën, mos me marë një vendim që është shumë i vogël, ndoshtë ta,
e lemu vendimi që është i madh vendimi i martesës. Për ta syje, Allahu Azza wa Jall ka treguar që i riu dhe reja me i largu axhamillëqit e tyre, qof në të folur, qof në të sjellur, qof në shyet e epshit, pas e do duhet me u martu. Tha Zoti Xhelalu ala në surën Araf, ajeti 189, وهو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. الله يكرم غنيري بدم كشين أدمي عليه السلام بريد سيلت كريو يده بشورت نتي هابن كتا جنت تك عيو تسي بارا من دوني تندروا جماعت أس نيوي بنيه سي كوا كوشت ده أدمي عليه السلام أس كامي باز بلي أكا باز بين جنت ka pas të ratë mirët, asë nuk e ka pas toftë shumë, asë e ka pas nëzetë, se ka pas gojle, a me pas klim verës, a me pas dhimri dru, se ka pas këtë gojle, se kuon klim e përshtashme për trupin e njeriu, se ka pas gojle, a duhet me punua jo, se ka pas ushimet në gjenet servume, të ratë mirët. Me gjithat, Ademi a.s. s'ka pas qëtësi shpirtërore, në të kutimin e fjallës, s'ka pas me kon me ndru një laf, s'ka pas ku me shfri epshin e ti, se ka ongur ushim të mirë të majmë, edhe gjithet e tjera, një muhabet me bu me diken, e Allahu Azza wa Jall, nga vetja ti, e krijoi Havën a.s. për të tregu që, kjo gru është bashkëtor i jotë jetës, kjo gru është a e cilë, apo më të cilën, dhe të ndërtosh një jetë, bashkëtorit lumëtur edhe nga kjo edhe ti do të kironi një familje. Për të arsye, martesa si pas Kuranit dhe Sunetit nuk është vetëm me pas qëllim valat martona të ashtoj numrin e familjes, valat të ashtoj numrin e këti umetit, edhe kjo është nga qëllimi, për nuk është qëllimi kryesor. Asë nuk është më martu për hatër, hajë se po bajme ka shok bëbën e filanet apo filanës. Allahu tha, fënkehu me pa belekumin e njëse. Martoni ato gra që ju i doni, i pëlqeni. Smartohet njëri me dikend që nuk e donë. Smarton njëri me dikend, smartohet me dikend që përshka ka pasuri, përshka që ka bukuri, nga se shumica e këtyre martesave, ose ju më përishnë kërkallu në divorcë, se nuk zgjatin shumë këto punë, ose këto martesa kanë pas problem vazhdimisht, apo mos ata projnë me thonë çdo ditë. Por ta syë kanë thonë një fjalë tur disa psikolog islam, nuk është tragedi me undon nga njëherë, me bo divorc, bashorti prej bashortës, ose bashorte nga bashorte, por tragedi e madhe është me qu jetën me diken që ki çdo ditë probleme, edhe asë në moment nuk je rahat. Kjo është ma tragedisë e porë. Ndarja është e hidhur në islam, është e urrejtur, por është e lejume nga njerë. Nëse nuk shkojnë punët, vazhdimisht me pas e lashtë dhe me pas probleme. Pse të ndërruar gjemat? Nga se qëllimi i martesës që ka cekë Allahu Resul Rum, është i ndërtuar mbi një tre këndsh të bekum. Ai tre këndsh është qetësi, dashuri, edhe mëshirë. Që do thotë, nëse nuk e gjejmë burrin që sin te gruaja vet, ose gruaja tek burri i saj, ka më kërku diku tjetër apo ajo? Edhe s'ka më pas rahat lëk familje, as jetën bashkëtorë. E dyta, dashuri. Çu burim se rezonon. Çdo martesë nuk është ndërtuar mbi dashuri. Ose nëse ndonjëri prej bashkëshortëve se don bashkëshortin, çu burri gruan ose gruaja burrin, automatikisht kam pas të lashe në kalumën. Dhe thamë, o fjera dashurije cilë është e vazhdushme, që linë mas martesës, jo para martesës. Kam pas defekte, nga se, a e fini po, njëri kur e donë diken për një me, nuk ja shë shumë fmetet, ja mbulon, ja fal, ama kur se do, me zi që i prit me pas një gabim. Qovë burit i gruja, e bo një gabim gruja, me njëherë burri janë kuat, vlavit grus, babës grus. Ose e kundër ta, e po një kapim burri, gruja janë kuat. Pse? Nuk është aje elementi dashuris
që me ja te i kalu të metët dhe gabimet, ose me ja mbulu ato, ose me ja falë, edhe të reta mshira. Automatikisht, kjo dashurime që në reale me të qimti bashkëtor, duhet me pas mshirë për një i tjetërin. Për të asuje, ka thonë Omer ibn al-Khattabi, radiallahu anhu, po Abu Darda, që kur unë nervozohem, gruaja ime ka mshirë ndaj meje, edhe din që këto momente nuk është mirë me i folë qifit bashkëtor. Se kur është një nervoz, mundin me qifë fjallë pahishme, andaj nuk e zgjatë mua betin, ose i thotë më falë. Po unë e si jom ka me bojë, ti që si e ka me. Ama me shumë këtë zjarë, këtë hidhërim, me kalu në qësi, duhet për tjetër me i të kërku falë, me i thonë falë. Edhe përse ti si kun ka me. Këto nuk e bon gjithë kush. Andaj kush prej juve të shironë. I jetë lumë tërë bashkëtore. Dhe me ndërtu këtë jetë bashkëtore më bisu a dhe të shëndosha, parime fetare, me do mos, duhet me pas 300 e jetët bashkëtore që ka cekë Allah rësumë në rrumë. Trekën që është qëtësi, trekën që është dashuri, trekën që është mshirë. Si mos ketë dashuri me të bashkëtëve, s'ka lumë të ri. Si mos ketë mshirë me të bashkëtëve, s'ka lumë të ri. Edhe si mos ketë qëtësi me zhvartotën, s'ka lumë të ri. Qështë qëtësi? Burë është i lodhë punë, është i hidhrumë, ka pasu e në dështim biznis. Ku e gjenë qëtësin të gruja vetë? As të djali, as të nona, as të baba. Aste vajza, pse bash të gruja? Se që shtu në kam su zote, o është ka thonë qëtësi për tyje. Pejgamberi sa më të ndëruar gjemot, kur e është pavlja u tutë, se kur se ka pa skenë, Gjibrili se ka pa kur në formë, që është reale, edhe me vrap, i trishtum, i friksum, ku ka shku, të prehni i grus, prehni i saj, i ka thonë, bullo me i gru, qëtësum, që ka thonë kjo grua meqme? Gru bërnesh, ka thonë që e kryet, pasha të umin Allah, Allah i nuk ta merë tyre e fyrën. Pse? Se ti e ndimon fukaran, e folë drejtën, imba lidhët farëfisnore, je të ordonës, Allah i kur së thumë tyje? Para me ndoni që ka e në të fjallë në dhajë, kush për të thotë gruja? A mos më konë gruja e tilë, që ka thotë, mire ki, nuk zike, nuk zishe vendë, e ki lypë maharët, që ta është erë, shka të bëndet, shka të ronë, që me gjithë që si këtu. Andaj thotë bëjka me zëmë, edu Hatijën edhi Allahu anha, se ka qenë gruaja ime e parë, edhe ka qenë trimnesh, e para që ka përnu Islamin, e para që ku më qoj dertë me to dhe më ka qëtsu, dhe e para që me mishë me shpirë ka përkëna në një këntime. Allah në mundësof me pasë, neve me burrave, gratë tila, burnesha, trimnesha, kur duhet me kalzu burni dhe trini, dhe ja mundësof grave tonë me pas, apo me nako neve që jemi të martun burat e tilë, me të regu që nuk jemi martun dhe shkele shko, nuk jemi martun dhe me shfri epshin, po jemi martun me i të regu që jerve yrnek, se si në mëson islamit, jetonim një jetë lumë të bashkëtore. Allah në bëftë të tila, edhe më smini, u alhamdulillahi rabbil alamin.